Nëse ne përpiqemi të bëjmë yoga për 10 minuta në këtë studio, më besoni do të jetë shumë e vështirë për shkak të shpërqendrimeve dhe për shkak se ndoshta nuk kemi një mentor të mirë. Mendoni pak se sa e vështirë dhe sfiduese duhet jetë për fëmijët, ata të cilët argëtohen me gjithçka, mendja ku nuk u shkon, duan të shkojnë të takojnë miqtë e tyre, sepse yoga në vetvete është deri diku një sport i mendjes disi individual. Por flasim sot për përfitimet e jogës tek fëmijët. Dhe rëndësinë që ka yoga tek fëmijët. Ne mbase kemi një shtojc së fundmi në kulturën tonë dhe fatmirësisht ka njerëz të cilët vendosin të bëjnë dhe të merren me yoga dhe Joana Ndoci, gazetarja 75, ka zhvilluar një intervistë me Klorinda Seranin, një psikologe këshillimi, e cila tregon benefitet që fëmijët kanë nga ushtrimi i jogës. Okej, shkojmë tek inserti dhe ndoshta edhe ne dy fëmijët në studio marrim dhe një këshill aty. Përshëndetje të dashur teleshikues, ne sot do të jemi së bashku me psikologën e këshillimit Klorinda Serani, e cila do na flasë më shumë për përfitimet e jogës, kryesisht jogës për fëmijët. Përshëndetje Klorinda dhe faleminderit që pranuat ftesën tonë. Faleminderit, mirëseerdhët. Mirëse u gjeta. Për sa i përket jogës, duam të dim saktësisht çfarë është yoga. Faleminderit për këtë tematikë, se është një tematikë shumë e bukur dhe praktikuese në ditët e sotme dhe e vlefshme, jo vetëm për të rinjt, por edhe për fëmijët. Yoga një disiplinë, mund të themi një sistem gjithëpërfshirës që përfshin filozofinë, përfshin artin, përfshin shkencën, por ndihmon shumë shëndetin në aspekte shumë të rëndësishme. Përfshin aspektin emocional, aspektin e shëndetit mendor dhe aspektin fizik të individit. Kjo është yoga që ne prandaj e thithim për ta praktikuar. E qartë. Kohët e fundit kemi parë që ka dalë ky trendi i yoga për fëmijë. Ku ndryshon yoga për të rriturit nga yoga për fëmijët? Nuk mendoj se mund të ndryshoj shumë yoga për të rritur dhe yoga për fëmijë, duke qenë se ishte vetë një disiplinë e tillë, pra i përfshin të dyja këndvështrimet, edhe në statusin i rritur adult dhe në statusin fëmijë. Por në statusin fëmijë ne mund të praktikojmë gjëra më të lehta fillimisht, por gjëra që vlejnë për ata fëmijë, për atë grup moshën e duam të marrim një feedback. Për shembull, nëse ne e praktikojmë tek fëmijët që kanë ardhur ditët e fundit dhe është gjëja më mirë e mundshme që ne duhet ta praktikojmë, siç e marrin feedbackun ne të rritur, do ta marrin edhe fëmijët. I ndihmon fëmijët në disa aspekte dhe janë shumë të rëndësishme në ditët e sotme, përveç se në aspektin fizik, emocional, mendor, rrit përqendrimin tek fëmijët, rrit fleksibilitetin, rrit fokusimin, rrit tek fëmijët ndëveprimin, ka marrëdhënie në grup. Kemi fokusimin shumë të madh të fëmijës tek një veprimtari që po bëhet. Janë fëmijët në ditët e sotme të hetur për këtë veprimtari dhe janë shumë të fokusuar se çfarë po ndodh. Dhe duke qenë se është një yrje e re, pra një disiplinë e re për ta, ata përqendrohen më shumë për të ditur se çfarë po ndodh. Por ajo që unë kam praktikuar dhe qëllimi im që unë kam marrë si diçka shumë të mirë, si një sistem shumë të mirë për të futur, është që yoga më ka shërbyer tek fëmijët që kanë hiperaktivitet për shembull, që fëmijët që kanë një ndryshim emocional ndryshe nga ndryshimi emocional që kanë patur ditët më përpara, janë shumë të fokusuar ose yrje në botën e tyre emocionale, të mendojnë në një mal, një liqen, mund mendojnë në një fushë, mund mendojnë plazhin që ata e preferonin shumë ta imagjinonin dhe të futeshin në botën e tyre të qetë, emocionale dhe në fund fare thoshë, "Wow, unë imagjinova vërtet." Cila është mosha ideale që këshillohet për të filluar jogën? Praktikisht në punën time, në përditshmërinë time, jam munduar ta përfshi gati të gjithë. Dua ta marr gradualisht, prandaj thash tek fëmijët futesh pak lehtë për ta praktikuar jogën, sepse janë fëmijë që duhet ulur fillimisht, duhet përdorur metoda të tjera për të ulur fëmijët, për ta bërë më thithse si praktik, dhe këta fëmijë janë më të prirur që të përqendrohen, për shembull grup mosha 4 deri në 5 vjeç. Qëndrojnë ulur, kanë më shumë përqendrim se fëmijët e tjerë sepse janë më shumë të lëvizshëm dhe nuk e kanë kuptuar mirë jogën, por përdorim teknika të tjera për grup moshat më të vogla. Sa më mosh më të madhe të jemi, pra nga mosha 4 deri në 5, 6 deri në 7, kështu me radhë në rritje dhe në zhvillimin e fëmijës, ne përdorim në yrje të tjera të teknikave të jogës, nga ato më të lehta tek ato të tjera, jo që janë më të vështira, por teknika të tjera të zhvillimit fizik që mund të ndikojë tek këto grup mosha për shembull. Yoga kryesisht preferohet që të praktikohet në natyrë, por a mund ta praktikojmë atë në një studio ose në shtëpi? Yoga, fillimisht si yoga, si disiplin, është e këshillueshme që të bëhet në natyrë. Pra në një natyrë të qetë, me flatë, qetësi, pse jo, në det, në lumë,
është diçka shumë e bukur që se ti e pë atë prirjen, ose ti e pë atë qëllimin e saj, qëllimin primar që ne duem. Por është bërë dhe praktikohet edhe në studio, praktikohet edhe në dhoma më të mëdha, në dhoma të qeta. Por qetësia duhet të jetë ajo primare, pika që ne duhet të sulmojmë më shumë. Ndoshta ambienti është gjithmonë në natyrë, por nëse praktikojmë dhe në shtëpi me prindrit, domethënë fëmia me prindin, ose praktikojmë edhe me mësuesin në klasë ose në një ambient tjetër, qetësia është primare që ne duhet t'i japim ato ose duhet marrim ato që duhet. Përpos të gjitha përfitimeve, cilat janë disa nga vështirësitë që hasin më shpesh fëmijët në praktikimin e jogës? Në praktikimin e jogës, e thash pak më përpara që grup mosha të ndryshme, fëmijë me karaktere të ndryshme, sjellin dhe ato pak problematikat për të fokusuar dhe për të përqendruar. Shikojmë në përditshmëri në tematika që ne bëjmë të ndryshme, fokusimi dhe përqendrimi i fëmijës gradualisht ka filluar të bjerë, nuk janë shumë të përqendruar në gjëra që ata duan të realizojnë ose në gjëra që ne duam të realizojmë me fëmijët. Dhe kjo është ajo vështirësia që hasim zakonisht, derisa të futemi në botën emocionale të jogës, ose të marrim atë pikën kulminante që fëmia duhet të kapet dhe të përqendrohet, kur ne i themi për shkakun çfarë pëlqen ti që të shkosh, ose ku pëlqen ti që të qëndrosh, ose çfarë dëshiron ti që të imagjinosh. Pra futemi pak në botën e ti individuale dhe më pas e organizojmë në grup. Secili fëmijë mendon atë që dëshiron që të fokusohet ose të përqendrohet. Aty është pika kulminante që ne duhem, okay, tani tashmë jemi gati për të filluar të praktikuar jogën. Kur mund të praktikohet joga? Kur është ajo eficiente? Joga si diçka ose si një disiplinë shumë efikase për një shkarkim emocional shumë të rëndë që ne marrim në përditshmërinë tonë. Jogën mund ta praktikoj unë, mund ta praktikojnë të gjithë, nga përditshmëria që ne kemi në punë, nga ngarkesa që ne kemi në punë, nga lodhja e përditshmërisë që ne kemi. Ndodhemi në një ngarkesë shumë të emocionale ose stresi që ne marrim në përditshmërinë tonë, problemet familjare që ne mund të kemi. Tjetër konflikte që ne mund të hasim në përditshmëri ose edhe në familje. Pra, yoga praktikohet ose ajo që ne marrim 100% efikasitet të yoga është që ne ngarkesën emocionale, stresin, lodhjen tek yoga mund ta praktikojmë shumë mirë dhe mund të marrim një relax, një qetësi shumë të madhe se problemet e tjera që ne mund të hasim në përditshmëri. Nga eksperienca juaj, kohët e fundit, a kemi pasur kërkesa nga prindërit të cilët kanë ardhur, kanë cilur fëmijët të tyre për të praktikuar yoga? Unë kam praktikuar në kopshte dhe në shkollën ku unë punoj, por jam shumë e kënaqur që prindrit janë të kënaqur nga feedbacku që kanë dhënë që fëmijët kanë shprehur kënaqësinë e tyre në shtëpi ku kanë shkuar se çfarë kanë bërë dhe si e kanë imagjinuar. Kanë një prind për shumë në tematikën që unë realizova herën e fundit, pra në jogë, në të disiplinë që unë realizova herën e fundit, shprehu kënaqësinë e vajzës së tij ku kishte shprehur që ej mami, unë imagjinoja sikur ne kishim shkuar në plazh, bërnim rërën, bërim kështjella dhe imagjinoj aq shumë sa nuk kishte, tha, nuk merrte dot frym derisa të na përshkruante deri në fund. Dhe kjo është kënaqësia që fëmia merr, pra të futesh dhe të imagjinosh gjëra që ty të bën të ndihesh mirë. Folëm pak më parë për pjesën e përfitimeve që sjell yoga te fëmijët. Nëse ndalemi te fëmijët të cilët mund të kenë problematika të ndryshme shëndetësore, si ndikon kjo te ato? Ose ndoshta nëse flasim për fëmijët me autizëm konkretisht. Si mund të ndikojë kjo te këto? Duhet të ketë një kujdes më të veçantë apo mund të trajtohet njësoj si të gjithë fëmijët e tjerë? E pse ka që si disiplinë, si një shkencë re, tek ne e ardhur kohët e fundit, është shumë efikase dhe ndihmon shumë në shëndetin. Në shëndetin mendor, në shëndetin emocional dhe në shëndetin fizik për këdo. Por sidomos ndihmon edhe për individët ose fëmijët që kanë një çrregullim, për shembull ADD-ja ose spektri autik. I ndihmon dhe i përmirëson dukshëm, rrit përqendrimin, rrit fleksibilitetin tek ata, ul adrenalinën ose ul stresin tek ata fëmijët dhe redukton në mënyrë të dukshme stresin, por rrit gjendjen emocionale pozitive. Pra është e dukshme në praktikën që ne kemi bërë dhe kemi marrë tek ta fëmijë. Jo të gjithë prindërit i kanë mundësitë ekonomike për fëmijët e tyre që t'i dërgojnë të realizojnë yoga. Por cila është këshilla që ju do jepni prindërve në realizimin e jogës në shtëpi?
cilat janë gabimet që ato duhet të evitojnë, dhe çfarë duhet kemi parasysh? Ta marrin jogën si një formë, si një regull që mund ta bëjnë në përditshmërinë e tyre, mund të shkojnë patjetër edhe në përqendra specifike që organizohet dhe praktikohet yoga, pse jo? Por unë këshilloj që yoga mund të organizohet dhe mund të ndërtohet shumë mirë në shtëpi, në ambientet e shtëpisë, me prindrit, vetëm fëmia praktikon vetë në momentin ku ai ndjen që ka një ngarkesë emocionale dhe nga detyrat ose nga testet, ose diçka që mund ta ngarkojë atë. Dhe thjesht praktikon jogën dhe yoga është, domethënë, vetë ajo shkarkim emocional. Faleminderit që ishit sot me ne. Faleminderit juve që erdhët.